Kapën rreth 170 kg kanabis në dy aksione antidrog, vetëm nga policia e përmetit në kuadrë të operacioni Qajupi, janë kapur rreth 150 kg marioan. Droga është gjetër në makinën 27 vjeqari. Burimin nga policia bëme dje se droga ishte ndarë në 115 pako dhe ndodhe në automjetin i cili drejtoj nga 27 vjeqari ashe, i cili së bashku me 25 vjeqari në këgjë kanë të braktisur automjetin në fshatin Peshtan. Policia po punohë për kapin e dy drejtuajzve të mjetit ku ndodhe i lënda narkotike. Mësojt se ata janë lërguar më njërë në dritim të pyllit pas i kanë braktisur makinen. Vashdojnë e timet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rjetë. Ndërkoj që një tjetër sa si për rrethë 20 pakosh me rreth 20 kg është sekwestruar në portin e vlorës. Droga është gjetë në makinë një shqiptari me shtetësi angleze. Në këto kushte është bërë dhe ndalimi 28 vicarit minicialet inicialet S. Burime nga policia kam bërë të ditur se droga është zbuluar gjatë kontrolove të bëra në momentin e imbarkimit në tragetin vlorë brindisi droga është gjetur një makinë tip BMW X5 me targa angleze YS07NCD. 40 pakot e lëndës narkotike të kanabis ativa janë gjetur në gomë rezervë të mjetit. Makina si pas policis ishte drejtuar për në Londër, ku mendojë se do të ishte dhe destinacioni i lëndës narkotike.